Jemi në fundjavë të një javë e tretë interesante ku ka patur zhvillime intensive ndërkombëtare, por patjetër rezonatat të cilave do të ndihet edhe në Ballkan dhe në Shqipëri. Dhe pikërisht për zgjedhjen dhe rikthimin e Donald Trump në shtëpinë e bardhë do flasim dhe çështjet e tjera që lidhen me Shqipërinë dhe jo vetëm. Do flasim në këtë pjesë me avokatin e njohur Kreshnik Spahiu që e kam në këto momente drejt për së drejti. Spahiu, të përshëndes, një javë intensive kjo, e kemi ndjekur hapasapi. Ti ke qenë pjesë edhe e studiove tona, ke bërë analiza të shumta, por tashmë që kanë kaluar ditë, jemi ndoshta pak më të ftohtë. Si e shikon në rizgjedhjen e Zotit Trump dhe impakti që ai do japi? E nisim nga ajo që na intereson më shumë. Shqipëria më pas Kosova dhe ndalemi edhe tek Europa. Në fakt ka qenë edhe e pritshme, po edhe pak e çuditshme, e gjithë festa që është zhvilluar për në mbështetje të presidentit Trump. Sigurisht që për shqiptarët në tërsi çdo president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës i cili ka ardhur në shtëpi të bardhë, nuk është se ka pasur diferenca në raportet me qëndrimet për Shqipërinë, qoftë president demokrat apo qoftë president republikan, qëndrimet për Shqipërinë dhe gjeopolitikën dhe rolin e Shqipërisë në tërsi nuk kanë qenë të ndryshme. Pra, vështirë të gjesh preferenca apo momente delikate të rolit Shqipërisë në Ballkan dhe mbështetjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sigurisht që mbështetja vitet e fundit për Shqipërinë ka ardhur në rritje, po t'i referohemi disa vendeve ballkanike. Le të themi, për hir të vërtetës, nëse vite më parë, le të themi demokratët e Clintonit rreshtoheshin pro-Greqisë në debatet diplomatike apo politike të Shqipërisë me të Tiranës me Athinën, le të themi vitet e fundit që ka një qasje të re në vlerësimin dhe mbështetjen pa rezerva që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe administrata qoftë Bidenit, qoftë Trumpit në mandatin e parë kanë qenë tërsisht rreshtuara pro Shqipërisë edhe në debatet me Greqinë, madje këtu nuk do të përjashtoja dhe periudhën e presidentit Obama. Pra, ka pozicionime të qarta që kur Shqipëria ka ngërçe apo kriza pengesa nga vendet fqinj, gjithmonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës i bën një lloj advokatie më të fortë se sa vendet e tjera të pozicionohen në krahun e Shqipërisë në raport me vendet e tjera të rajonit. Gjithsesi, duhet pasur parasysh që pati një pozicionim të shqiptarve absolutisht pro presidentit Trump, sidomos të shqiptarve të Shqipërisë, ndryshe nga një pjesë e madhe e shqiptarve të Kosovës. Për hir të vërtetës, një pjesë e shqiptarve të Kosovës kanë mbështetur Kamala Harris, për faktin sepse partia në pushtet atje, partia në pushtet bëri fushat dhe bëri thirrje për të votuar Kamala Harris, kryeministri i Kosovës mori pjesë në konventën e demokratëve, ndërsa në Shqipëri pati kryeministri i Shqipërisë pati një rol të dyfisht, pra loboj, do më të nëse mbajti kontakte duke mos i pozicionuar në njërin kra, qoftë me stafin e Trumpit, qoftë me stafin e Bidenit, por nga ana tjetër, po ta vëmë re, shqiptarët e Shqipërisë në Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë votuar pro Trumpit. Është një lloj ndjesie e brendshme që shqiptarët mbështesin një lider më të fortë, që të jemi të sinqert, diferenca mes Trumpit dhe Kamala Harris ishte shumë e lartë. Trump vinte nga një kuotë shumë e lartë politike, edhe këto e faktorizuan dhe proceset gjyqësore, ai u anatemua me proceset gjyqësore penale, por dhe u tentua tre herë të eliminoj fizikisht me atentate, pra pati 3-4 atentate juridike dhe 3-4 atentate fizike të cilat imbjetoi dhe doli më i fort, ai sa u detyrua presidenti aktual Biden të tërhiqet dhe prezenca e tij prej disa kohësh e dëmtoi shumë fushatën e demokratëve dhe për të mos humbur me turp ata vuan një kandidaturë relevante konkurruese, por që nuk arriti dot kurt ngrihet në nivelin e liderit politik, sepse Kamala Harris ka një background si prokurore. Kemi parasysh që nga krijimi i shtetit
Shteteve të Bashkuara të Amerikës si shtet, ende nuk ka një grua e cila të hynë në shtëpi të bardhë dhe të drejtojë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra aq më tepër kur nuk e fitoi Hillary Clinton, e cila kishte një profil shumë të lartë politik, nuk mund ta fitonte Kamala Harris, një grua me ngjyrë, e cila ishte kopje e originalit. Kur nuk fitoi originalin, nuk mund të fitonte kopja.